show Kosova Gaming TV, janë Aleksi këtu me neve është Gafi, Ker, jena bashkë këtu une, Shuki, Gafi, Shuki, Gafi, Gafi, Shuki, Gafi, okej. Okay. A ti bim këtu të poshtë? Futja katë dush net na qonë për Australi. From Kosova to Australia. Oh, ok, mirë. Australia. Edhe Australia. Edhe sot që kena me bo. Ka ardhë ajo dita që keni prit mas shumë ti par mi u ledzu. Mas dy ditve, shumë kohë e gotë ka shku mi u ledzu emra që kushe ka bo share këtë postin. Okej. Okay. Po, edhe mos ka dole njerë, mos të harrojmë herën tjetër kur i shkru një emrat, bonja një edhe like videos. Bonja një edhe like edhe bike edhe shkat mund. Like në Facebook, share në Facebook, normal, pi grupit po. Tonë, qështu që... Po ja nisim me një drift vogël me emrin Renar Murati. Faleminderit që ki bo shenjë. Përshëndetje për Renarin. U ku lufta këtu po kris. Po të vjen ai kush. Iki aty ta u praptu. U qelen dy dyrte. Po ja nisim me personin. Na kanë Valla bashkë nga nga shkaka përta, ke qaj që e mytë e personin e dytë, ja. E ku jetë ashtë, jo, atë e mërën e kje. Ku je, po i kësa atje shumë politsko. Ku gjotë so, atë Halo. Edhe po janisim me personin e dytë, Bale, Lësë, Valle, Lësë. Personin e dytë ke që ka bo shejë. Vjeni treti. Atë, ka përce e rrugë. Që ku je, po të qonë e ty. Ka tole me tretin më sugut pa të morë në kërë. Në kërë ma mira, ma sigur. Ka dojë më zëmë shkelë. Që është tu? Ty. Kjeku i ban kjerë shok edhe po shkoj me tretin. Denis H. Zekaj. E përshëndesin Denisin. Përshëndetje për Denisin. Përshëndetje që ki bëshejet, bossi. I katërti është me los Shabi. A është me los? Besh. A o me losi, shuki. O me los. O me loso. O me los, Shabi. Që kemi. Okej, okay, tash ky i katërti më dohet, nalu? 1, 2, 3, i katërti, tash vje i pesti. A u blokova? Po ve mu hupë për porasime. I pesti është Artan Regjepi, për shëndetje Artan. Artan Tony Montana. Tony Montana. I gjashti Gent Kadriu. Për shëndetje Genti. Të shkena, në qytet Gafi Desa, i përshëndetje emrat, unë e përshëndetje. Tash cili ke ky i shtotin të vëta? Alieni. Qërë? Për shëndetje Alien, UFO. Ufa. Po. I teti, tash nuk e di, i teti, nonti, po shkëm gjashtu Avni Regjepi. Atere... Përshëndetje për Avnin. Atere, je Ariot CS Strike. Counter Strike, Arioti. Falinderit Arioti. Arioti. Përshëndetje për Arioti. Ka dole, mos u hut, ka dole, po na asin. Mas Ariotit na vjen Ardin Fëgashi. Fëpikashi. Kush në vjem as ne? A pet Denisi, vë Denis bre, vë boss ku je, Denis Zek. O, mos gjuj. Mos gjuj ta? O, shkët një shka me eksploru, mune ti dhej sa foli, që ty, mrena, video. Arben Timiri, përshëndesim Arben. Dizajneri, personaj. Arben. Leon Epic Mishtari, vë ku je Leon. Jon Khalifa, yeah, with Khalifa. Sas. Dhe gjoj mi shuki? Hello, Baza, Wiz Khalifa. Yes, I'm here. Ja, s'pat një senu në ti. Mësë në të që put një. Can you hear me? Anyone? Wo, s'pat, ja, që tash më dohët po. Can you hear me? Please tell me, anyone? Ta, po, shkove, ku shkove? Pa, më brek me kohë poshtë atë pullën me mos me në gjithë zonë. Nese. Ta është kemi Endrit Dridne. Qa ka bo kjo e ka këty emrin mbrasht, në siguri. Endriti, Endrit. E ka këty emrin mbrasht. Me emën, me mbjemën, njët e ka bo. Na ka bo shërë. Falinderit shumë. Otis Bilzerian. Dan Bilzerian. Je. Personi i maj armatokë të bot. Dan Bilzerian. Nuk e disa e njëtë. Derit, falinderit Otis Bilzerian. Edhe në qësë se ki mbjemën qashtu. Po së prishpun. Muazi, shuki, Muazi.
Mozi, mozi, shdo video po bon share, shdo video po bon like. Bro, moz, vetëm vazhdo ashtu. Po, falënderit shumë moz. Dojna, buçeki. Jo për mozin. Drip. Alban Hajdari e ka bo share-in post plus e ka shkujt aty shuki. Yeah, Albani. Falënderit Alban Hajdari. Blendi Kalanderi. Falënderit. Ne çuja bëvën Kalanderi. Kalanderi. Ku janë hala këtu? Si qëtë pëse? A, qka ma e këtë atash, mi si qëtë hala? A ty hinte like-i? A një të rezen po. Hinte like-i, hinte like-i, të rrëllën. E kina pas edhe djallin për komenteve, zdi shka tha. Ska mujtë, shka dita, shka mami si di. E kena Erolin Gashin, falimderit Erolin. E kena Islam Muratin, falimderit posi. Islamin. Islamiksin. Altin Hasani. Faleminderit. Martin. Altini. Martin Demaj. Faleminderit shumë. Ti jim pa uzdi shka, a? Po jam të e qitë mopën. Qitë e qitë mopën. Kon e kena në rëndë tash. Martinin e potëm. Tash e kena Aleon Dushin. Tash e dhëtje për Aleon Dushin. Po, e kena... Keni fituar një pizë. Një co pizë me neve. Co pizë. Me ketchup. Edhe për majonez shpis. E kena Emirioni Samela. Shëndetje për Emirioni. Një mbjemër që se kom një kur. E kena Yll Gashin. Për shëndetje për Yllin. E kena Krenim Hashani. Për shëndetje për familje Hashani. Ndere që na kibo shërë. E kena Endrit Mahmutin. Për shëndetje për familje Mahmuti. Keni. E urojnë ditë njën me muzika rokokoko. Rokoko, pulla bo një vo, hej! E kena Argent Airulli. Rokoko, shukri, shuki, bo një vo. Je, je. E kena Erion Misinin. Po tani të ure po të voziti, ti folit. Po, hargjo bezin ti. E kena Senad Idan. Shëndetje për Senadin. Po. E kena Hasip Rasharin. Po, shëndetje për Jasharin. Hasip Jasharin. Hasip, po. Tash nuk e di që ky qëndrim Sahitin e kena. Po, shëndetje për qëndrim Sahitin. Fatlum Gjigji Braka. Faleminderi Gji. Ori Gji. E Gji. Edhe e kena Berat Sokishi. Faleminderit. Sokishis. Për Beratin. Faleminderit për... Beratin. Edhe Shuki, qka po bëjmë tash? Tash, a i kryve? Po i kom edhe do që tu për ti tash, nisja folë një qka, shakime na kukine, kukine na qu, ose shakime na bo. Une që po shetiti, une na përbo, përshkoj në aeroport. Qko, qko. Edhe tu pak me kalcu vetër me ajlo balon. Me ajlo balon, ha? Qështu është? Kone kena në rrallë tash, kena mi ledzu dhe do në YouTube, në koment që na keni shkujt aty. Edhe me gjithë që që kum ledzu aty në të shera që së më ka ndalë krejt. Dhe nejse, e kena Ledi Haliti. Shëndetje për familjen Haliti. E kena Gazi OK. Gazi OK. Një emër edhe një mbjemër i mirë. Gazi OK. E kena Yll Gulen. Për shëndetje për Yll Gulen. Enis Hoxha. Edhe për Enisin. Fedi Hoki Frank Falaj. Edhe për Hoki. Për shëndetje Fredi Hoki Frank Falaj. Për shëndetje Fedi. E kena... Kusho... Riad... Riadin e kena. Riadin. Për shëndetje për Riadin. Për shëndetje. E kena Yll Spahijun. E familja Spahiju. A e di që ki bëa ty thirëm që është dush, që është djenë malet, që është djenë malet, kongën e ledhë. Ky sobi, Mazreko, e ka shkujt aty thirëm që është dush, shuki. Që është djenë malet, që është djenë malet. E kena edhe, kon e kena këtu. Albanin, Djartin, e shumë sene tjera. Edhe shok që tu ma mërmeja që ka përqy kjo video, më sani me po like, share, comment, subscribe, edhe që jemi në... Video në e arshëm. Shumë shpejti edhe
ni drejt tim këtu e keni edhe shumë shpejt vjen edhe episodi 2 ku kemi u kallzu shka du t'ju me bo për me dojnë video puq e keni pime edhe pi gafit i rarjeti gafit që shtu që këtu e ndërprejm puq e k i n i